Ministri i drejtësisë turke, duke përdorur koltukun e tij, bën një padrejtësi të madhe dhe akuzon për arrestim Diamond Temën. Diamondi është djalim, është një djalë shkrimtar, historian, kërkues, studiues. Akuzat e tij janë se Diamanti ka sharë profetin Muhammed, por këto nuk janë akuza të bazuara. Janë akuza të rreme, të cilët të gjithë historianët turk, të gjithë gazetarët turk, të gjithë dietarët e fesë islame, të dianetës islamike turke, e mbrojnë Diamantin dhe thojnë që Diamanti nuk ka faj, por fajin e ka dianeta, sepse Diamanti lexoi vetëm një fragment nga hadithi, ku theksohej që Muhamedi është martuar me Aishën në moshën 9 vjeçare. Këtë hadith e kanë përgatitur dietarët e fesë islame. Këtë hadith e ka përgatitur dianeta islame. Këtë hadith e ka shtypur, e ka botuar dianeta islame dhe akoma edhe sot e shet dianeta islame. Dhe gazetarët, historianët, dietarët e fesë islame, media turke, të gjithë me një zë, thrasin dhe thonë që Diamanti nuk ka faj, fajin e ka dianeta. Por, ministri i drejtësisë turke, duke përdorur koltukun e tij, ka akuzuar Diamantin dhe kjo ka nxitur grupet e ndryshme fetare që të kërkojnë vrasjen e tij. Kjo është një padrejtësi e madhe ku të gjithë intelektualët turq janë ngritur në mbrojtje të Diamantit. Ku janë intelektualët shqiptar? Ku është shteti shqiptar? Ku i kemi shqiptarët real që të mbrojnë të drejtën e vëllait të tyre? Apo jemi vërse për të hëngër byrek, jemi për të kapur dorë për dore, për të hedhur valle? Ja, këto janë dokumentet që po shfaq. Këto dokumente janë nga televizionet turke, janë nga media turke, janë nga shteti turk, ku të gjitha janë pro Diamantit. Dhe ai që nuk është pro Diamantit është ministri i drejtësisë, i cili nga institucionet e larta turke, i cili është akuzuar për keq përdorim të koltukut dhe është hedhur në gjyq. Pra, Diamanti nuk ka faj. Kërkoj edhe për grahjen tuaj. Diamanti nuk ka faj. Ju faleminderit të gjithëve. Unë Mimoza Elezi, Stamboll.